Ky është gabimi që bëjnë shqiptarët kur pinë kafe. Shqiptarët janë konsumatorët më të mëdhenjë të kafesë dhe këto e tregojnë të dhënat e importit të këtij produkti të çmuar. Ndërkohë të dhënat e Institutit të Statistikave tregojnë se një shqiptar tashmë konsumon mesatarisht 3.1 kg kafe në vit. Kafeja zakonisht pihet në mëngjes. Ky është një rregull i përgjithshëm dhe i pashkruar. Ka shumë konsumatorë që e pinë kafen me stomakun bosh, gjë sipas ekspertëve është një gabim i madh. Të dhëna shkencore tregojnë se pira një filxhani kafeje me stomak bosh i shkakton organizmit një dëm të konsiderueshëm. Kur stomaku është bosh, kafeja çliron acid hidroklorik që rrugëton në të gjithë sistemin tretës. Ky acid është i papranueshëm dhe agresiv për stomakun. Kafeja është e rëndë për stomakun dhe shkakton vështirësi në tretje. Kur këto të fundit nuk treten dhe shpërbëhen siç duhet në sistemin tretës, i çelin rrugë shumë problemeve të tjera shëndetësore. Këto janë problemet: irritimi i mukozës në stomak, fryerje, inflamacion të zorrëve, madje dhe shtimi i qelizave të dëmshme në aparatin tretës. Për të gjitha këto arsye, ekspertët ngulin këmbë që kafeja nuk duhet pirë me stomakun bosh. Ato thonë se ngrënia e mëngjesit është shumë e rëndësishme për njeriun dhe organet e trupit. Për më tepër, ekspertët sqarojnë se kafeja në mëngjes me stomak bosh rrit nivelet e kortizolit me shpejtësi. Më pas organizmi ka nevojë për më shumë kohë që të kthehet në gjendjen e tij normale. Pira e kafes përpara mëngjesit rrit nivelet e aciditetit në stomak duke shkaktuar jo vetëm fryrje, por shpesh edhe të vjella. Ekspertët thonë se periudha më e mirë për të pirë kafen është rreth një orë pas zgjimit. Gjatë kësaj kohë ju duhet të konsumoni ushqim të shëndetshëm dhe më pas të dorëzoheni kënaqësisë së kafes. Megjithatë, nëse ju keni nevojë që të pini kafen përpara se të hani mëngjesin, siguroni që së paku të shtoni pak qumësht dhe të shoqëroni atë me një biskot dhe kështu do të zbusni ndikimin e dëmshëm që kafeja ka në stomakun bosh.